Pak para nisjes së seancës parlamentare, kreu demokrat Lulzim Basha mblodhi grupin parlamentar. Basha për pak minuta diskutoi me të zgjedhurit e rinj të PD-s, ku dha edhe direktivat e fundit pak para nisjes së seancës plenare. Në krah të zotit Basha në sallën e kuvendit do t'ulen sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi si dhe nën kryetare kësaj partie Jorida Tabaku. Pasi diskutoi për 10 minuta me grupin Basha i u drejtua institucionit kuvendit në këmbë, duke u ndjekur nga të zgjedhurit e rinj të PD-s. Basha shoqëroi edhe nga Zefila. Në dalje të Selis, Basha u prit nga disa militant demokrat me thirrje turp, pasi kundërshtojnë vendimin që u mor dje në lidhje me ish-kryeministrin Berisha i cili u përjashtua nga grupi parlamentar. Ndryshe nga çdo herë tjetër, ish-lideri demokrat Sali Berishas do të hyjë në këtë parlament si pjesë e grupit parlamentar të demokratëve, por si deputet i pavarur, mbështetësit e Berishës. Sigurisht me në krye Sali Lushën, u përpoqën të sulmonin kryedemokratin Lulzim Basha, duke bërtitur me epitet e fyese në drejtim të tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.